Kryeministri Ilira Madje në vizitën në Itali në panelin ndërkombëtar të Librit në Torino, ka bërë thirrje për pjesëmarrjen e shqiptarëve në zgjedhjet e Parlamentit Evropian dhe ka kërkuar që vota e tyre të shkojë për Partinë Demokratike Italiane të kryeministrit në detyrë Matteo Renzi. Sipas Ramës, sot jo vetëm shqiptarët kanë nevojë për Europën, por dhe Europa ka nevojë për shqiptarët. Ha bisogno degli albanesi in Italia. Jo vetëm Shqipëria ka nevojë për Europën, por edhe Europa sot ka nevojë për shqiptarët e Italisë. Shqiptarët e Italisë duhet vërtet të mos e lënë tuaj kjo mundësi që kanë për të votuar në zgjedhjet evropiane dhe pas një dyshim të votoni për Partinë Demokratike Italiane, që është e vetmja forcë madhe e re e këtij vendi që ka nevojë për energji dhe kurajon e Matteo Renzit. Duhet ta kapim këtë mundësi për të kontribuar si shqiptar në këtë proces. Edhe duke marrë pjesë në zgjedhjet europiane këtu në Itali, ka deklaruar kryeministri. Sipas tij, Europa e Bashkuar është projekti i jashtëzakonshëm, projekti më i rëndësishëm që bëri bashk burra e gra dhe e çuan përpara. Gjatë panelit, kryeministri Rama u ndal gjatë në stendin dedikuar letërsisë shqipe, ku janë ekspozuar botimet e autorëve shqiptarë të përkthyer në gjuhën italiane, si dhe një numër titujsh në shqip. Kryeministri e vlerësoi këtë panelin dhe praninë e Shqipërisë në të, si një mundësi e rëndësishme për të thelluar njohjen dhe zgjeruar kontaktet mes dy kulturave. Është kënaqësi e veçantë që para kësaj stende mund më në fund të gjesh guidën e vetme në italisht të Tiranës dhe Shqipërisë, një punë e përbashkët e një shqiptari dhe një italiani, një kënaqësi të dëgjosh dhe fjalët e presidentit të panajirit dhe të tjerëve për këtë nevojë për të vazhduar, për të punuar së bashku dhe për të zgjeruar bashkëpunimin mes nesh në mënyrë që letërsia dhe kultura shqiptare të njihet edhe më shumë në jetë, edhe më shumë e arritshme në Itali dhe anasjellës. Panajiri ndërkombëtar i Librit në Torino është eventi kulturor më i madh në Itali dhe ndër më të njohurit në Europë dhe Shqipëria prezantohet me stendin e saj. Kryeministri Edi Rama gjatë panajirit zhvilloi një takim me kryetarin e Bashkisë së Torinos, Piero Fassino, i cili është një herësh dhe një nga politikanët e lartë të Partisë Demokratike Italiane.